Atë vlara do të miti kisha marrë i palë. Ti jap vllai pastaj, mirë? Po më. A do, jo tash se do flesh. Jo. Dalim, dalim, do rrim, do rrim çik, do rrim çik vëllai. Jo, ti pusho. Do pushoj po me, me kusht që të heqësh xhupin, se të, apo i keqe. Jo, jam Kujdes me sene personale, Greta. Nuk e di, janë aty në tokë, çou. Kujdes. Çou. Jo me sene personale. Në qoftë se s'do të prek të shkele, kështu çou. Vazhdo shkeli, grisi se pastaj ke me hangër zarf, jepi. Thjesht ishin tokë. Nxjerr vetë me durë të zeza. Çou, çou se du të fle gjumë. Jo, Kam nevojë, s'jam mirë, po më dhemb koka edhe. Shko ulu, ke krevate 100 Jo, unë nuk hyj te krevatet e tjerëve, sepse dua jorganin e gjitha të miat. Ja, e pamundun, ja. Okej, në rregull. Shko te krevati jem moj ulu. Kjo është krevati jot? Po. Ua. Si s'të vjen marre, moj. Si s'të vjen marre, moj. A si lloj marre. A është marre për ty. A si lloj marre. Po, jo lag dhe unë ju, moj. Lagë. Se që se tani do futem te dhoma e rrëfimit dhe i them që nuk jam mirë edhe duhet të shtrihem pak, sepse më zuri gjumi jashtë se më tha Nosh Rogerti. U futa, të thash të lutem, a mund të lëvizësh edhe nuk Non mi interessa, non mi interessa, ti me mua nuk tall dot me Nerën ti me mua, okay? Në rregull, në rregull. Kjo s'është i joti me Greta, është i Selinës. Me mua nuk e tall. Është krevati i Selinës. Ti me Nerën, me mua nuk e tall. E di që e ke me Nerën e madhe, po me mua s'ke me Nerë fare. I duhesh ti Selinës. Ti me Nerën, me mua s'e ke. Ti do ta qepësh atë gojën të qelbur që ke dhe të dalësh zvarrë do të nxjerr këtë. Tu do rrish. Çou, çou tani nga krevati. Tu do rrish, s'bëhet. Urgjentisht çou, çou tani. Tu do rrish ti Greta, ku? Çou tani, sepse po më dhemb koka dhe nuk po jam mirë. Unë më shtrihet gjithandej. Çou, jo. çou sepse është jastiku im, çou. Çou, është jastiku im. Vaj mal, vaj mal. Çou! Vaj mal. Çou! Vaj mal. Vaj mal, të lutem. Çou se është jastiku im, lëviz. Kujdes. Lëviz. Faleminderit. Lëviz, shtyu. Palaço. Vllai të përdor dhunë, o vllai. Kujdes se ma kujdes se ma grise. Do marrësh përgjegjësi. Ja, shife çka të ka ba Greta, kapo, ja.